Ne nisim me recetën e dytë. Po kjo e vezës apo jo, e bëm njërë? Jo, jo. Okay. A të here, salat me argjinar. Ju të regojnë përbërësit. Ja, një sekundë, sa ti ledzoj përbërësit. 2-3 argjinar. Dugota uj me limon toz, një lug mjell, 100 gram majonez, një tuf kopër, një patate, një qep, një limon dhe vaj ulliri dhe krip. Kështu që e kemi qita. Asnjë gjë, thjesht, edhe mirë. Po, tani, e nisim punën nga kjo. Dua të tregoj, me qënë se... Te hapim qik të largoj këtë ujë në ndej, se nuk në duhet, ja, nuk në duhet. Këto do t'i gjveshim, ky është karqofi, këto do t'i gjveshim, zakonish karqofi... Ky është i lari pastruar në rëko? Po, është i lari pastruar, i heqim këto degët, më jep një pjatë që t'i hedhë këto, mbrapa, merë një pjatë. Po. Në nga duhem vetëm gjethet? Jo, jo, nuk nga duhem gjethet. A, nuk nga duhem gjethet? Vetëm pjesa e brëndshme e karqofit, ajo i ka të gjitha vlerat ushqimore. Karqofi është shumë i rëndësishëm për konsumim, sepse i shërben trupit. Po, qarë të mirë, që efekte është ka? Po, a i ka shumë vitamina, por vitamina më kryesor është cinirina, që shërben për ulljen e kolesterolit të keq në gjak. O? Po. Dhe ka vlerat të tjera fibra të cilat shërbejnë regullimin e problemeve në zorë të njeriut dhe shumë vitamina tjera B6-ën, B-kompleks. Në përgjithësi, shumë veta e përdorin këtë bishtin, nuk e hedhin, deri në 7 cm. E përdorin në konsumim. E përdorin, nuk e hedhin. Jo, kur përdorin? Jo, jo, kur gatuajnë, nuk e hedhin, nuk e heqin. A, oke. A, thjesht e vëngështu si që është bashkë me bishtin? Po, unë do t'i heqka. Jo, nuk e duam bishtin, do t'ja heqe edhe bishtin edhe majën. A. Sepse zemra e karqofit është vlera e karqofit. Oke. Por, ka të tjerë që i përdorin edhe këto duke i dhënë një zjerje speciale, edhe nuk i qojnë dëmë. Zemra është vetëm kjo pjesa të kulturën. Po, pjesa, por unë do t'i lë, sepse kam parë shefa buzhine, që nuk i qojnë dëmë. Ju të regoj qarë kam bërë këtu. Në këte enën kam vendosur 2 gota uj, kam vendosur një lugë me limon toz, edhe një kokër limon që e kam prerë. Kjo shërben për të i dhënë një loj arome karqofit, edhe për t'i tazbutur pak. Për keqarë është? Karqofi është ai. Po, e kërë në copa? Po, po, e kam prerë, ja, edhe këtë do t'a presë tani. Regu. Edhe këtë do t'a presë, do t'a vendosë pak tu. Po. Edhe do të regojmë, pa, tani do t'a vendosë këtu, unë do marrë ato copat e tjera, në fakt. Oke. Që ti... Këtë e bëm thjesht për t'ju demonstruar. Po, për t'ju treguar se qfar... Si po e trajtonim karqofin. Po. Largojnë që këto si bora. Me e heqim. Do i marim. Do t'i marë, do t'i pres, pak, do t'i pres, që t'je në fije. Të janë zbutur ndërkohë. Po, janë zbutur, ja, do t'i pres këshu në fije. Okej. Dhe do t'i kaloj në tigan. Okej. Me pak vaj ulliri. Oh. Sepse duhet i kishim tharë pak. Më jep një kartopice të lutem. Po sa frikë që kemi e si borat. Po, na u hodhëm pikat. Kle trëmbë është kaqë shumë. A o dhe më pikat kërën, ta. Ti lue pak në mjell, pra. Të mund t'i bëjmë edhe me mjell. Po, po. Florenca. Po pse ikën, i pse ikën, si kur po të gjimojnë nga mrapa aty ato. Po se janë duke u hedhur shumë sërkallat të tej. Ska gjë. Okej, i presim. Po. Ne ndërko kishim vënë vaj të këti gani, që ato po idhen ka i shumë lartë? Po, po sigurisht... Vaj në ujë... Normal që do kërcejnë, ja këto që lyej ta unë nuk kërcujen. Po, e vërtet. Këto që lyeve... Po.
po që lyeva. Fillove ti në më bësh drejt shkrim. Sa herë ti më kap diçka mua, mund ta evidentosh dhe njëjtë. Si bora mund ti marrësh të pirunin edhe. Po ta çoj. Përzihej pra ato një çik fej. Po, me këtë pirunin do me këtë të voglin. Jo. Çfarë do marrësh? Do marrësh një të madh. Na duhet një Shi çfarë bën. Po, si bora. Po ça bën moj vajz? Moj vajz. Ç'ish problem? Ku ti trazoj? To s'kam ujë, s'kam më vaj. Po kthejmi, kthej. Ah, thjesht ti kthej. Si si kthej. Po nuk kthehet, ç'të bëj? Ik andej si bora, ik se merren vet, ik andej si bora, ik. Unë dua të të mësoj, po me zonë të zënë në këtë drejtim ti. Florenca, mbrojtja nuk është asnjëherë e tepërt. Mbro, mbro. Po mbro. Ti nuk do të mbrohesh. Jo, jo, hiqe, largoje. Po mirë, si të duash, unë do prova ndihmën time, ti s'do si të duash. Që të konsumosh karqof, duhet të jesh mësuar si borë. Në qofë se nuk je mësuar, normal që nuk ishe jo, në? Okej, qëfar shije ka karqofi? Nuk ka në një shije specifike, unë njerë i kam provuar, nuk është pse të gënjej. Është si puna e atyre asparagusit, që nuk ka ndonjë shije që ti thua ka këtë shije dhe më pëlqen. Edhe kjo kështu është. Okej. Ne po i bëjmë me miell. Po. Për t'i skuqur pak, thjesht për t'i skuqur apo për kalu, për të marrë një faqe si qysh. Për të marrë një faqe dhe të zbutem pak që të konsumoj. A kemi bukë këtu? Jo. Nuk kemi bukë. Okej. Shkoj mendja për bukë ty tani. Jo, thash ta kisha ngjyrë pak ato të domatet që ke lënë atje në cepte tigani. A tjetri mendja? Si, po, më pëlqeu salca e domatet. Pse jo? I di pak vaj ulliri i tiganit, se i kisha hedhur shumë pak. Vaj ulliri. Pse e hishta? I di. Po. O zoti madh, te ka tapën vend. Çfarë jam duke bër? Ska tje. Hidhi që ti skuqi mirë ato. Bol, mos e kthej gjithë ato. Po, as e hidhi. Po hidhi, po me kujdes ti e ktheve si gryk topi e ktheve. Tani, aty ku ka le të derdhet. Tani mua më duhet ena ku do servirim sallatën. Cila është ena që do servirim në sallatën? Po, ku di unë ja këtu ta servirim. Të vogël, të madhe, si e do? Ja këtu do ta servirim. Të bëjmë një tas të vogël të bëjmë. Pa, jo është shumë i vogël, si për beba. Po qartë, të marim një më të madhë. Merë, Florenca, një tas të madhë, të ketë për të gjithë. Nuk kemi tas të madhë, si bora. Këtë ja, do marim, kushtë, të këtu. Po, pse jo, është marim edhe këtë. Transparent, e heqim mollën. I këtë mollën, po, okay. Ne vendosim këtu. Molla, sa vite ka që? Ku e di unë, më jep një... Po ti, po pse e tregon ekranëmi? Po, asgjëmi është kalë për molla, nuk ka asin që t'kejsh. Po pse i tregon? Nuk tregon të? Jo, s'ku tregon, mi si e tregon e kran tjetër? Atëhere, ne ju tregojmë anën tjetër të historisë dhe jo gjithë shka që është në media, është ashtu si që, do më të me pak tjallë, nuk është gjithë shka ashtu si që duket. Nëse nga anën tjetër ju duke një zbukurimi lezeqëm dhe kjo bëm të shumë figurë, si disa njerës që nga njëra anë i shekështu dhe nga anën tjetër i shekështu pasaj, po nuk e di për kë e kam fjallën, apo jo Florenca? Se di, Jason, se di. Kujti bëjmë disneve, me këtë që zafon. Gjithë e si, mund të hani pjesën që nuk është... Lërë, mos u merë me mollën, o si bora, që e duke bërë mi i dhe në koshë ati? Në plerë. Jo, e kisha fjallën, duhet të regojmë jërë tjetër më të kujdeshëm me frutat. Pa tjetër. Që nuk duhet i lëmë, duhet i konsumojmë në mënyrë që ato të mos... Mos në aprishën. Mos në aprishën, tani qepën e do të... Prerë, si e do? Po, do të apresim hollë për salatë, po do pastrojmë këtë vëndin këtu njërë. E do në rrethore në fillim edhe pastaj... Jo, jo, fje, po duhet pastrojmë këtë vëndin këtu njërë, nuk bëhet aty sipër. Ja, pritse marrë e pastroju. A, të herë, të pastroj dhe thikën unë? Po, pastroj dhe thikën. Ja, këto punë, për shumë duhet i kapësh veti, pa të thënë unë. Ka që i bëj unë, moj mama, ka që i bëj. Po duhet i kapësh veti, jo me të thënë. Ja, unë të respektoj kur të theme, po duhet i bëj edhe pa të thënë hiqë. Ha, bëj pra, unë atë dua. Ja, unë thjesht dua të di metodën, ti presë njërë kështu? Hiqë janë qikë të këtu, hiqë. Hiqë.
se po na pret në I gisht. Po mirë kjo, jo jo. Hiq edhe atë lëkurën anësore. Po pra se më ngatroi kjo. Më rrushkis ka dora. Ha si bora. Po. I kanë dhe ta bëjë gati. Ta bëjë gati. Po lëre me cipon. Po më rrushke dora për ta marrë. Po ma jep mua ta bëj gati dhe pastaj prite në fije. Po dua ta bëj vet. Bëje, bëje. Okej, okay, e hoqa këtë. E hoqe, po. Ndaje në gjysëm tani kështu. Okay, ashtu, ndaje në gjysëm. Po, kthe okay. Kështu tani kështu, edhe prite okay. Këtu na, tholla tholla. Tholla tholla. Po, tholla, po. Po më pëlqen si proces. Është interesant, shumë argëtues. Po. Ja ju sugjerojmë ta bëni në kohën e lirë. Ruani gishtat. Okej, okay, e preva. Okej, okay, pas kam prerë pak të trasha. Nëse e fusni karqofin në guzhin, duhet të mësoheni me të dhe pastaj nuk do ta hiqni më nga guzhina, aq I mirë është. Oh, wow. Po. Wow. Gatuhet në ta provosh gjithmonë ta në kod. Po. Gatuhet në forma nga më të ndryshme, edhe në tav me zarzavate të tjera. Në tas, në tas. Jemi në limitet e kohës. Ja në tas, në tas, në tas. Në limitet e kohës. Ta prit edhe tjetrën shpejt e shpejt, si bora, ja unë edhe këto I heqim. Fillove ti tani. Hajde, efekti kohës, Florenca. Atëherë, presim mishin, këtë qepën. Presim qepën, për da përgati për salatën me argjinar, s'ka problem këto nga fundi, jam fiksi ato vizatime që duke qënë, ose në provim, që ja fut përgjigjeve të provimit në fund, kote më kote, dhe vetëm sepse je në presion, në presionin e kohës, kështu që unë po I pres Kivin në mënyrë si skandaloze. Edhe mu larguan dhe që të bërë. Apu... Jo, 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 gjellë, nuk do të bërë në qa bërës. Ja, po, ngoj do vej pra, po Florenta, o, si po bora. Hajde. Shumë bukur është, ja. O, si ja. Bora, po qarë bërë në moj vajzë? Fantastike, fantastike, një mrekulli. Qa do bëjmë tjetër? A si gjë do presë këtë kopërën? Ka si presun, hajde. Jo, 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 nuk të lejoj. Gjusë ma tu, gjusë ma tu, gjusë ma tu. Se më shko me fustanin, ma lërë sot se më shko me fustanin. Duhem prerë, një minut e gjë vetëm gishtat, një minut. Të ta bëj gati, ta bëj gati që të fillosha të prerjen interesante. Ba e këshu të shtrënguar me dorë, edhe lëviz gishtat nga mbrapa. Po, ja. Jepi. Ja. Më motivo pak të lutëm. Shumë bukur po I pret, a? Oh, fantastik. Po kujdes stojnë të bukur, kujdes, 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 mos I presësh. I kemi me shumë merak vetë, kështu që, ja, ja. Mjafton, mjafton, mjafton. Ja. Po këto? Po, do t'i hedhim aty, do t'i hedhim. Ja. Ha, bol, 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 bol. Okay, do hedhim majonezën tani. Okej. Okay. Mi largo këto të lutem pastro territorin. Hedhim majonezën, mund t'a pastrosh të lutem, se jam pak e zënë, falim. Si. Shiko se më prish salatën. Si bora? Jemi në limitet e kohës, prerëtarit. Ta e, ku ta e, ta e këtu? Hidhe, edhe për zjeje. Okej. Hedhim edhe majonezin. Kë, majonezin? A ishte majonez? Majonezën, jo majonezin. Okej, mirë. I përzjejmë, kemi majdanoz, majonez, qep dhe karqof. Jam duke I përzjerë të gjitha bashk për të përfunduar salatën me deshtash argjinatur. Nuk ka lidhje kjo fjalë me argjinarën. Kështu që, okej, ha. E përzjeve? E përzjeva. Ja, të mbushim një tas tani? Okej, ha. Mbush një tas, hajde, si bora. Një tas. Të lumt, si bora. Ja. E ke qarë, e ke qarë. Të lutam tani. Të lutam, është një nga specialitetet e mija. Kjo salat. E kam bërë unë këtë. Okej. Mos hitë shumë, mos hitë shumë. Ja, e vendosa. Në sitë shumë, ja bom, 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 bom. Ingele të hatre, okej. Okay. Kemi përfunduar. Fund, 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 fund. Se kemi duar të pisë, imaginoj, kemi me qep dhe po fërkojmë syte, do fillojmë të lotojmë. Përfunduam dy recetat për sot. Shnicël me domate dhe salat me argjinar. Shnicëlen e keni këtu, salatën e keni këtu, të përfunduar për gjithë përbërësi dhe recetat, mja thonë të në antishni në faqën e Instagramit, apo të e më gjesi dhe jo Florenco, se Florenca Bësha ka ndishën e Florenca, se publicitet është dhe kjo Florenca. Po, po, po. Kështu që për të parë recetat gjithë përbërësit, mund të shihni ose në YouTube ose faqen e Instagramit, ABC e mëngjesit, Florenca të lumë këshin duar. Po. Kaq, kapi dhe njërë kamera, se do ikim. Atere, shnicën me domate dhe salat me argjinar. Florenca të lumë shin duar. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Edhe faleminderit që tregove që edhe pse në presion në kohës dhe timin, je fantastike. Shemi pas pak të këndi intervistës.